Në një deklaratë gjatë së martës, presidenti amerikan Donald Trump kritikoi vendimin e Spanjës për buxhetin e mbrojtjes duke e cilësuar atë si një mungesë respekti ndaj aleancës. Trump paralajmëroi se Shtetet e Bashkuara mund të përgjigjen me masa tregtare, përfshirë dhe tarifat. Çfarë bëri Spanja me buxhetin e mbrojtjes nuk është e bukur. Mendoj se është shumë mungesë respekti ndaj NATO-s. Mund ta ndëshkoj me tregti përmes tarifave, tha Donald Trump. Spanja ka refuzuar të angazhohet në objektivin e ri të NATO-s që kërkon një shpenzim prej 5% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen ushtarake. Ky vendim ka nxitur reagime të forta nga ana e ish-presidentit amerikan, i cili theksoi rëndësinë e solidaritetit brenda aleancës ushtarake. Nëse Shtetet e Bashkuara vendosin të zbatojnë masa tregtare ndaj Spanjës, kjo do të kishte ndikim të madh në marrëdhëniet ekonomike mes dy vendeve dhe potencialisht mund të rrisë tensionet diplomatike brenda aleancës së NATO-s.